Për qa me ndonë ti se ka nevoj kjo popull? Për qa vitamine? Ishte një pytje alla why not kjo? Dhe gjo, unë mendoj që nga bëjnë mirë të gjitha vitaminat, absolutisht të gjitha. Por, inicialet e emrit dhe të mbi emrit tim janë D dhe K. Kështu që mendoj që ndër vitaminat më kryesore janë D.